Mirëkthyer në hapësirën e intervistës, kam në lidhje të drejtë për drejtë me Skype Fatos Çoçoli, ekspert i ekonomisë. Zoti Çoçoli, faleminderit për këtë intervistë së bashku. Faleminderit për ftesën. Do doja ta nisnim faktikisht me atë çfarë kemi parë javët e fundit sa i përket, le t'i quajmë arrestime apo operacione zhvilluara nga prokuroria e posaçme për tenderat. Dhe nëse faktohen këta abuzime, çfarë kosto do të ketë për buxhetin e shtetit? Ju si ekspert, si i keni parë? Mendoj se kosto tashmë buxhetit shtetit ka. Ajo është e dukshme. Nuk është thjesht tek të arrestuarit, sepse pjesa e kapur është thjesht maja e icebergut. Është shumë e madhe, ka shumë OJF serioze të fushës që e llogarisin e përllogarisin rreth 200 milion euro humbjet nga mungesa e transparencës, nga trukimi i tenderave që zhvillohen qoftë në nivel lokal, qoftë në nivel qendror. Po sidomos, sidomos në nivel qendror, sepse në rast se flasim për shifra, tek ne tenderohet rreth 2 miliard euro në vit në nivel qendror, pra tek ministrit kryesore të linjës, tek institucionet kryesore buxhetore. Ndërkohë që tek pushteti vendor janë 220 milion euro. Dhe gjithnjë në këto 30 vjet gati kemi një sëmundje që quhet fondi limit. Pra i zhvillojnë këto tendera gjithnjëherë aty rrotull 98-99% të fondit limit. Çfarë tregon kjo? Tregon që konkurenca është vrarë, nuk kemi gara reale në tendera tonë publik që zhvillojmë, dhe në shumë raste fituesi është i paracaktuar. Të gjitha këto të lënd kuptosh që humbja nga kursimi i mundshëm që do të kishte buxheti i shtetit nëse për shembull këto 2 miliard euro tenderoheshin çdo vit me gara të ndershme, me gara profesionale, tenderash, prokurimesh publike, mund të ishte edhe në nivele të 8-9%, por nuk i thon pak se për 2 miliard euro kemi diku 170-180 milion euro kursim, në rast se realisht tendera do të ishin zhvilluar në mënyrën e dur dhe pa shkeljet që tani spaku po i bën të gjithë dhe ne të ditur se si janë kryer. Nëse po flasim për këto dëmet për shkak të arrestimeve të SPAK-ut e zbuluara, ne kemi një tender të zhvilluar në bashkinë Lushnjës që dim që është në nivel të 250.000 euro, apo një tender për para disa vitesh në bashkinë Gargëdhecit që është në nivel të diku aty tek 80.000 euro. Kështu që nuk mund të flitet se SPAK-u zbuloi dëm ekonomik. SPAK-u zbuloi atë majën e icebergut, që do të thotë se tendrat tanë kanë jashtëzakonisht trukime, kanë jashtëzakonisht shkelje dhe aty formohet dëmi ekonomik ndaj të gjithë neve. Dëmi ekonomik është i barabart me parat që nuk kursehen nga buxheti i shtetit, sepse këto tendera trukohen, fituesi paracaktohet dhe nuk zhvillohen sipas të gjithë rregullave të legjislacionit tonë mbi tenderimin publik. Qartë. Ndërkohë, një tjetër çështje e cila është zhvilluar së fundmi është pikërisht rritja e çmimit të ujit, një tjetër problematik. Është justifikuar gjithnjë me rritjen e cilësisë së shërbimeve. Ju jetoni në Tiranë, tashmë si qytetar dhe jo si ekspert ekonomie apo që trajtoni çështjet e ekonomisë. Sipas mendimit tuaj, a është respektuar kontrata që qytetarët kanë me autoritetin për ujin? Si e keni parë këtë zhvillim? Po gjithnjë, nuk flasim vetëm tash, flasim për periudhën kur hymë në ekonominë e tregut, po flasim për gati 3 dekada, kjo është një shërbim publik, pra furnizimi me ujë të pishëm i popullatës. Dhe si till, gjithnjë duhet subvencionuar, sepse vërtet kemi bollshmëri në ujë, por kostot që i duhen këtij uji për të ardhur tek pallatet e apartamentet tona janë të tilla që duhen mbuluar, duhet subvencionuar nga buxheti i shtetit. Dhe ka qenë gjithnjë uji i subvencionuar. Në rast se uji shitet si të ishte një mall në treg, atëherë do të kemi këto çmimet që kemi tani, dhe që janë shumë të kripura, janë për te mundësisë për qytetarët e thjeshtë për t'i përballuar. Në këtë kuptim, unë do të thoja që është një politikë shumë e gabuar, kryekëput e gabuar, që për të mbuluar shpenzimet për ujësjellësin, për investimet që kryen, duhet të shtrenjtohet çmimi i metrit kub të ujit që na vjen gjithsecilit në apartamentet tona.
Gjykoj që ka shumë ende për të bërë edhe për atë që është uji i keq përdorur, pra për shumë matësa që nuk funksionojnë, nga njerë dhe qëllimisht edhe nga vetë institucionin që mbledh parat për ujin, duhet bërë një vetingi mirë fill në këtë fushë, sepse ne si qytetarë po paguajmë shumë më tepër nga që kemi paguajmë për para, cilësia nuk mund të justifikohet, sepse nuk është ajo e rritjes së çmimit me herë tashmë, nëse krahason me një dekadë më parë. Në këtë kuptim, ky është një mall publik, ky është një shërbim publik që duhet vijuar subvencionimi dhe çmimi realisht duhet të ulet, të bëhet i përballueshëm për çdo qytetar. Prandaj them që ky çmim është të paktën 40% abuziv. Pra, jo vetëm për faktin që nuk ka cilësinë që pretendohet të ketë, pra që të kesh ujë gjatë gjithë ditës, të kesh dhe ujin me cilësinë e dur edhe të vetë ujë, se ujë që vjen deklarohet i pishëm, por nga matjet nga gjithë analizat ka nuk është më, do më nuk është në pastërtinë e dur, në pastërtinë e kërkuar. Prandaj mungojnë shumë element këtij shërbimi publik dhe them se kryesora që duhet bërë është kërkohet me forcë nga opinioni publik, se vetë bashkitë nuk e japin, nga që edhe subvencionet që kanë shumë probleme me ujësjellësit. Ujësjellësit janë ndoshta ndër kompanitë publike më me borxhe, më borxhlie, që nëse do të liheshin të pa subvencionuar nga buxheti i shtetit, do të falimentonin. Bashkitë i kanë tashmë në hyqën, pra i kanë në menaxhimin e tyre, por është misioni pamundur që t'i kthejnë në struktura me vetë financim, veç që e mbajnë veten që dalin me fitim. Duhet një kohë gjatë. Në këtë kuptim, e vetëmja politike e arsyeshme është të rriten investimet me subvencione nga buxheti i shtetit, të ulet çmimi me të paktën 40% atij që është aktualisht, sepse është rritur sa mos mbahet, dhe qytetarët janë shumica e tyre, ju mund ta keni vënë re edhe nga intervistat që mund të keni zhvilluar, nuk e pranojnë këtë rritje çmimi, nuk e pranojnë këtë çmim kaq të kripur të ujit të pishëm. Presin me të drejtë që shteti të ndërhyjë në atë parë qeveria qendrore, sepse po t'ia u lëmë në duar bashkive, ato pak nga mjetet e pakta që kanë financiare, nga fakti që janë të paafta të marrin para aty ku kjo para publike në nivel vendor është, pra tek shtëpitë vjen taksën e pasurisë që nuk po e bëjnë kurrë. Dhe në këtë mënyrë janë gjeshin duke u përpjekur të rrisin çmimin e ujit të pishëm në nivel vendor. Prandaj falenderoj për të pyetjen tuaj. Kryesoria e kryesoreve është të krijohet mjedisi i duar, presioni i duar publik në mënyrë që qeveria të ndërhyjë. Është se vetëm në mënyrë që neve të mos na vinë këto fatura të kripura të ujit që vijojnë të na vinë. Qartë. Ndërkohë, zoti Çoçoli, flasim për ndoshta shkaktar në ekonominë e vendit, siç ishin tenderat apo rritja e çmimit të ujit. Nga ana tjetër, mendoni se edhe fatura e arbitrazheve në tërsi, pra krijon, le ta quajmë, një grop në buxhetin e shtetit, ju si i keni parë? Po sigurisht, gjyqjet ndërkombëtare që kemi humbur dhe vijojnë të humbasim, madje është dhe një listë e gjyqjeve që janë potencialisht jo në favorin tonë, në disfavorin tonë që na kanë hedhur në gjyq kompani të ndryshme për shkak të kontratave të lidhura beter, në kuptimin shumë të dobta ku shteti ynë del fare i pambrojtur nga këto kontrata, dhe që në momentin kur shkelet një kusht i kontratës me njëherë partneri i huaj apo kompania që ti ke thirrur për një PPP, për një shërbim të edhe në gjyq dhe të edhe në gjyq ndërkombëtar dhe siç e përmendët ju me të drejtë faturën e ka jashtëzakonisht të kripur. Mendohet që jemi në nivelet e 450 milion eurove në gjyqet që kemi humbur dhe potencialisht janë dhe dy që janë në vijim e sipër që mund t'i humbim. Janë fatura shumë të rënda për buxhetin e shtetit. Sigurisht që këto i shtohen problematikave që kemi qoftë me dëmin ekonomik që shkaktojnë tenderat abuziv që ju përmendët pak më parë dhe që folëm, apo edhe me problematikën e shërbimit shumë të kripur, me një nivel të çmimi të papërballueshëm për shumicën e qytetarëve tanë me të ardhura modeste. Kështu që mendoj se është një problem shumë i mpret, kjo e, unë do ta quaja pandemia e dytë e gjyqjeve të humbura në nivel ndërkombëtar, dhe duhet dalin në atë parë fajtori, por edhe avokati i shtetit duhet flasi për
taktikën, strategjinë që ai ka, në mënyrë që gjyqet që jemi tash në procesin e zhvillimit të tyre dhe gjyqet e arshme potenciale se disa kompani që janë në konflikt me shtetin ton kanë deklaruar se do të na hedhin në gjyq dhe ato. Bëhet fjalë për kompani të rëndësishme, për projekte të rëndësishme në nivele edhe të dhjetra, në mos qindra milion eurove. Ne nuk e kemi më luksin që të humbasim gjyqet të kësaj natyre. Duhet ndalin qartë përgjegjësit dhe strategjia se si do të bëjmë që të mbrohemi mirë dhe në ato gjyqe ku jemi të mos humbim më dhe në gjyqet e ardhshme mundësisht të arrijmë edhe të fitojmë. Është një krejtësisht mungesë transparencë qoftë avokatit të shtetit, qoftë strukturave të tjera përgjegjëse në nivel të ministrive të linjës, fakti që nuk na tregojnë si qytetar, por sa gjyqe kemi që rrezikojmë të humbim në të ardhmen, kemi 5, 8, 10 gjyqe ndërkombëtare ku avokatia e shtetit është në proces dhe mbron interesat e shtetit tonë, dhe mund të kemi edhe ndoshta edhe 5 apo 8 të tjera në prag të zhvillimit. Kjo është vetëm një gjë që mund të bëhet për të, si thua, mundu të menaxhohet deri diku ky dëm i jashtëzakonshëm që deri tani është krijuar. Qartë. Dhe përveç këtyre çështjeve, le t'i quajmë që i analizuam së bashku, a mendoni se ekonomia e vendit është duke u rimëkëmbur? Kujtojmë që jemi, le ta quajmë, në post pandemisë, ku rimëkëmbja mbase edhe është e vështirë për t'u zhvilluar, por që të doja ti analizonim edhe më vonë ndoshta sektorët që kanë më shumë probleme në rimëkëmbjen e tyre. Ekonomia sigurisht është duke u rimëkëmbur, sepse ram aq fort, jo për shkak ton, ishte një fatkeqësi botërore, siç ran edhe vendet e tjera, pra rënja ekonomike e theksuar e vitit të kaluar, nuk ram aq sa parashikoi fort do të binim në nivel të 6 apo 9% të parashikimeve të Bankës Botërore, të Bankës Evropiane për Investim dhe Zhvillim, ram në nivel të 3.3% vitin e kaluar, dhe këtë vit nga që kjo rënje nuk ishte ciklike, pra që të ishte në natyrën e vetë ekonomisë son, është normale që do të kemi një rimarje të vetës, një këmbje të ekonomisë, dhe kjo po ndodh realisht, sepse shikojmë në disa tregues, që si një lloj si atleti që garon, vrapon, matë temperaturën e ti, matë nivelin e qarkullimit të gjakut. Ekonomia i është rikthyer konsumit, pra është një shenjë pozitive, investimet sërisht janë rikthyer, qoftë nga privati, qoftë nga shteti. Kuptohet që ato ekuilibrat janë shumë të brishtë, sepse kemi një borxh publik që është rritur jashtëzakonisht shumë, është gati në nivel të 100% të prodhimit ton kombëtar, diku aty ke 12-13 miliard euro, 12.23 miliard euro, dhe këto janë shenja ose sfida shumë të mëdha për ekonominë tonë, sidomos për ata që merren me ekonominë publike, me hardhet publike, sepse shteti jonë, financat publike, menaxhon gati 1/3, rreth 3 miliard, 4.5 miliard euro ne kemi shpenzime në vit. Pra kuptohet që është 1/3 prodhimit tonë kombëtar. Dhe aty duhet bëjmë shumë kujdes. Do të vazhdojmë të rritemi, sigurisht, gjithë ky vit do të jetë një vit i rritjes ekonomike për shkak të mënyrës së thellë që kemi rënë. Nuk është se është bërë një bum i mirëfillt, nuk është se ka diçka të jashtëzakonshme që po ndodh me ekonominë tonë. Po nga fakti që ram shumë fort vitin e kaluar dhe nuk ishte e brëndshme, arsye të brëndshme pse ram, ishte nga ky vullnet i Zotit, pra nga kjo fatkeqësi botërore siç ishte koronavirusi, po ringrihemi. Asgjë tjetër nuk kemi për të thënë në nivel të ringritjes. Kjo është një ringritje spontane. Se sa po e ndihmon investimet e buxhetit të shtetit, kjo gjelet për tu parë. Dhe sa për të përgjigjur plotësisht pyetjes suaj, po, kemi sfida sepse janë disa sektorë që duket sikur tani po performojnë, por nuk janë të mbështetur. Kanë qenë sektorët jetim në nivel të mbështetjes buxhetore. Flasim pikërisht për turizmin. Pavarësisht se ka disa të dhëna që turizmi i verës ka rifilluar të gjallërohet, jemi në pikun e tij praktikisht, gjysma e dytë e kohës do të jetë dhe gushti, dhe turistët huaj janë në rritje, sërish niveli i tillë është që nuk do të kapi dot vitin më të mirë që kemi patur turistik të vendit, që është viti 2019. Edhe pse patëm goditjen nga tërmeti në fund atij. Pra, edhe parashikimet qoftë për muajin se kemi edhe një muaj përpara sa i përket turizmit, duket se nuk ka predispozita shumë të mira për zhvillim. Sigurisht, sepse nuk do të arrim dot nivelin e 6.2 milion turistëve të huaj të vitit 2019, apo të nivelit të 2.8-3 miliard eurove, së bashku me disa sektorë që
si thua, bashkëpunon industria turizmi, si që është transporti, apo agroturizmi, pjesa e gastronomisë, e ushqimit, dhe nuk besoj se do të arrim në to nivele të shifrave që ju përmenda. Do të jemi më poshtë. Megjithatë, në nivel të pyetjes suaj që po e rimarim veten, po. Po nuk po bëhet mjaftueshëm nga ana e vendimarrjes së veritare që ky sektor realisht të ndihmohet fort. Nuk ka asnjë plan, asnjë, si thua, subvencion nga buxheti i shtetit dhe në ditët më të errta të sektorit të turizmit nuk ka patur as tani që ai po e rimer veten diçka nga vetë mënyra se si po shkon turizmi botëror, ku ka një rgjallërim një rrëmarit të vetës. Këto janë sfidat kryesore që kemi për të ardhmen dhe të shpresojmë për mirë për sektorin e turizmit të ajo që quhet koha e pronotimeve të vitit të ardhshëm që është periudha shtator deri në nëndor. Aty do të duket në rase realisht turizmi jonë e ka marrë plotësisht vetën. Dhe shkurtimisht, sa i përket edhe sektorit të bizneseve, ka qenë një tjetër, le ta quajmë, sektor i goditur nga pandemia dhe për të mos e quajtur nëse kanë një sezon për këtë sektor. Ju si e shihni, mendoni se do të ketë edhe ky sektor një përmirësim të ekonomisë në vend? Bizneset, sidomos bizneset prodhuese, se aty na intereson. Unë kolona kurizore, shtylla kurizore e ekonomisë sonë është prodhimi, është vlera e shtuar që merret në prodhim dhe në eksporte. Eksportet bujësore për fat na kanë ndihmuar, jo se ka qenë ndonjë ndim nga ana e buxhetit të shtetit, kujtë çfarë, ka patur disa programe për t'u përshëndetur, por jo realisht ajsa të ishin përcaktuese, por nga vetë konjunktura e krijuar, eksportet tona bujësore u rritën, edhe pse nuk janë zë përcaktues. Zë përcaktues në eksportet tona janë industria e veshjeve dhe këpucëve. Kanë 40% pak të njëtë para pandemisë të vëllimit të eksporteve tonë. Ne eksportojmë diku tek 2 miliard euro. 20% 923 milion euro në 2019 e dhanë industria do që ne i quajmë rëndom fason, pra ndërmarjet prodhuese. Këto janë ende në detalit. Nuk e kanë kapur vetën, edhe pse disi e kanë rimarën krahasim me kohën e mbylljes, por sërisht janë në rrezik falimentimi. Edhe këtu duhet një paketë konkrete ndime emergjente. Ky është një sektor që kërkon ndime emergjente. Ky ishte ndërpunësuesit më të mëdhej në vend me 70.000 të punësuar, ra me 22.000 ishte si thua sektori që u dëmtua më shumë në nivel të hedhjes në mes të katër rrugëve të punëtorëve që ishte i detyruar sepse kishte më kontrata që të vazhdonte punën, por qeveria ka ecur duke bërë një plan strategjik, nuk na mjaftojnë, nuk pin ujë shumë letrat se çfarë do të bësh ti në të ardhmen. Ajo që realisht pi ujë tani është në rast se ke vendosur ta ndihmosh këtë sektor, takt me aq para sa i më përpara jetë buxhetit kur paguante taksat për punonjësit që mbante 70.000 punonjësit, në nivel të 30 ose 50 milion eurove jepet tani. Mos e zgjat më sepse kaloi një vit e gjysmë që ata po e kërkojnë. Janë realisht në detalit një pjesë e kompanive, sidomos ato që prodhojnë këpuc, sepse ai është sektori më i goditës se sa i veshjeve, me një përdorim që diku e kanë marrë veten. Kështu që në nivel të biznesit do të thoja që ende biznesi kryesor prodhues pret dorën ndihmën e qeverisë. Janë shumë të ndërlidhura, për fat të keq, sepse do të ishte mirë që ky biznes të ishte i pavarur. Nuk është i tillë, varet shumë nga programet e ndihmës së qeverisë. Një lloj si në tërë botën. Qeverit, kudo ku ka bërë kërdin dhe në praktikisht në çdo shtet botës koronavirusi, në nivel ekonomik, e kanë marrë për dorë biznesin e tyre dhe e kanë ndihmuar. Kjo gjë nuk ka ndodhur me qeverinë tonë, kanë ndihmuar, po jo aty ku realisht biznesi mund të rimarë veten brenda një periudhë të shkurtër 2-3 vjeçare. Kjo është situata me biznesin. Prandaj edhe ne nuk kemi falimentime në masë, ne nuk kemi qepena të mbyllur në masë, por ato biznese, për të kthyer totësisht pyetjes suaj, janë tani përmbijetes. Niveli i konsumit është i tillë që nuk realizon dot, edhe pse kufizimet nga koronavirusi pothuajse janë që në këtë periudhë, ende nuk garanton rimarjen e vetes plotësisht, qoftë biznesit të vogël që punëson shumë, qoftë edhe të biznesit mesëm dhe të madh, dhe që përmendëm sidomos në nivel prodhues. E qartë, zoti Çoçoli ishte kënaqësi t'ju kisha drejt për së drejti në Ora News. Faleminderit që më ftuat.